Marketi i konterit ka kresh, edhe I ka up ma shumë se 2 miliard nga 24 orë. Smilaj, laj, laj, smilaj, laj, laj. Smilaj, laj, laj. Nëse menon që kriptët janë pa qëndrueshme, prej deri sot e ngën këto. Vallo e ka lëshu një update vogël, për që e ka trondit ekonominë e ketë lojës. Me update-in e ri, lejtarët mund me përdor 5 convert skins, për me marrë thika ose doza trolla, diçka që s'ka ndodhur kur më parë në historinë e konterit. Në 24 orëve, tregu ka rënë mbi 2 miliard dollar në vlerë. Disa skina që kanë kushtuar 5.000 ose 10.000, tash kanë rënë lirim 50 deri në 70% lirim. Marketplace-at si Buff edhe Steam Community Market janë përmbyt me lojtarë që përshqesin me panik senet, edhe tjerë që përrin me shpresën që çmimet kanë më kthy herdo kurdo. Madje komuniteti gamingut e ka qy këto si The Great Skin Crash, sepse mira investitori kanë humbur shumë ndoja mrena një dite. Ka edhe investitorë që përshojnë këto si mundësi tort, një Black Friday vërtet në botën e gamingut, mi ble lirë e mi shit shtrejt. Kështu që, update I ri konterit ka tregu diçka të qartë. Një klikim I vogël I Valve mundet me trodit një treg të madh miliardash. A menoni që ky komukon fundi I skinave të shtrejt, apo komukon veç fillimi që kanë mu rrit çmime? A tregoni në komente, edhe mos harroni me follow Urban FM, po ashtu edhe subscribe në YouTube.